Doreqa ishte një akt i mirëpritur por i vonuar nga ana e kryetarit drejtënishëm të Partisë Demokratike. Ne siguroj demokratët por cilin do që ka sakrifikuar për Partinë Demokratike, që ne si deputet personalisht do të jem këtu për të ndjekur që në vim si rruga e Partisë Demokratike të jetë një rrugë drejt bashkimit, të rritjes, ripërtëritjes dhe bërjes konkurruese. Shpresoj shumë që ky akt i sotëm mos jetë një truk dhe të kemi mundësi reale që Partia Demokratike, si pas gjithë normave statutore, po dhe si pas bon sensit, të mos ripengohet përsëri në përmjet trukeve të ndryshme për të sjellë të njëjtin përfundim.